Pjesës a dhe veturave mbeti një treguesi tresht për aksidentin i cili ndodhi mbrëm rreth orës 22:30 minuta, në të cilin jetën e humbën dy persona, njëri i moshës 21 vjeçare nga fshati Batins dhe tjetri nga lagja Draçev. Ministria e Punëve të Brendshme konfirmoi identitetin dhe moshën e personave që humbën jetën. Nga atje pohojnë se dy shoferët kanë qenë të moshës 21 dhe 48 vjeçare. Gjithashtu thonë se është kryer prokurim publik në vendin e ngjarjes dhe se trupat e pajet janë dërguar në obduksion. Ministri Oliver Spasovski tha se njëri nga persona që humbi jetën ka pasur 16 dënime në komunikacion. Në bulevardin Boris Trajkovski, od januari mesec. Në bulevardin Boris Trajkovski, nga janari deri në fund të muajit maj, kemi 369 dënime për vozitje të shpejt dhe tejkalim të shpejtësisë së lejuar në komunikacion. Njëri nga pjesëmarrësit në këtë aksident, i cili për fat të keq i humbi jetën, ka qenë i dënuar 16 herë nga janari deri më tani. Si pas dëshmitarve okular, aksidenti ka ndodhur pasi njëri nga shoferët ka kaluar shpejtësinë e lejuar dhe në moment ka bërë parakalim me qiras direktësh për plasur me veturën tjetër. Për rastin e fjalë, nga Prokuroria Themelore Publike, thonë se është kryer prokurim në vendin e ngjarjes. Është dënurdhër për mbledhjen e provave nga vendi i ngjarjes dhe kryerjen e obduksionit të trupave të pajet në vigjilje të zbardjes së rastit. Por ky nuk është aksidenti i parë me pasoj vdekje në këtë aks rrugor. Muaj më parë, pak metra më larg, në një aksident mes një mjeti të transportit dhe një veture, jetën e humbën 5 persona. Ndryshe, dje humbi jetën edhe një çift nga Hasanbego pas një aksidenti tragjik të pësuar në Itali.